Një fëmijë e shkelur në rrugën Ismail Kryeziu në Prizren bënte një orë policia. Viktima ka pasur lëndime trupore dhe njëti ka pranuar tretmanin mjekësor. I dyshuari duke lëvizur me veturën Citroen nga pakujdesia e ka goditur fëmijën derisa ishte duke kaluar rrugën, kështu njofton policia e Kosovës. Lajmi tjetër i policisë bënte ditur se dy persona janë arrestuar në Prizren. I arrestuar i parë dyshohet për vjedhje, ndërka që dyti për blerje në sende të vjedhur. Pas hetimeve të zhvilluara janë identifikuar dhe janë arrestuar dy të dyshuar, pasi që njëri prej tyre kishte vjedhur një gjesend në shtëpinë e viktimës, ndërsa i dyshuari i dytë i ka blerë sendin e vjedhur, kështu njofton policia. Me urdhër të prokurorit, njëri prej të dyshuarve është dërguar në mbatje të paraburgimit, përderisa i dyshuari tjetër është i ruar për procedurat të rregullta.